Shirat e vazhdueshëm të këtyre ditëve të janarit kanë rënduar situatën, sidomos në zonat periferike të Durrësit, ku shumë rrugë janë bërë të pakalueshme nga përmbytjet. Banorët e plazhit të Durrësit prej vitesh dhe thuajse në çdo stin vuajnë pasojat e përmbytjeve. Këto pamje i takojnë njërës prej zonave me numrin më të lartë të banorëve, e cila gjendet në lagjen numër 13 të Durrësit, e njohur ndryshe si plazhi. Po. Sa e bishi kshu bëhet kërë? Si kaloni? Ja kshu. Me qizë, me gjithë një, a? Po fëmijët si kaloni? Ja shumë me qizme me... Banorët janë tej të zgonjur pasi kjo zonë ka qenë gjithnjë jashtë hartës e investimeve nga anë e pushtetit vendor, pavarësisht se nuk kanë qenë reshjet e jashtëzakonshme për nga intensiteti dhe kozgjatja, mungesa e investimeve dhe rrjeti kullues që në periferi nuk ka ekzistuar kur, renditen ndër shkaqet që prodhojnë një situatë të tillë kaq të rëndë për banorët.